Mentor, a është momenti që opozita të mendojë për një plan B në këto kushte? Mendoj që opozita do të çojë para atë që kanë që ka si plan për momentin. Sepse çdo plan B mund të prishë mendojnë edhe ekuilibrat brenda një ekuilibrat e brisht po doni brenda opozitës reale. Mendoj që sfida më e madhe është që kjo që ka nisur dhe garancia që është dhënë qytetarëve që aksionet ndryshe nga që kanë ndodhur në të shkurën, aksionet që ne i nisim, i çojmë deri në fund të shkojë deri atje. Çfarë do thotë deri në fund? Deri në fund e parë punës opozita ka tre kushte që janë të rëndësishme për mendimin tim për zhvillimin e jetës parlamentare. Nuk po i merr dhe po përpiqem ta bëj këtë në formë më pikë për gjë për të. Më pëlqen kjo gjë, absolutisht. Nuk po i merr deri tani. Unë mendoj që majoranca aktuale në parlament ka kaç të bëjë më shumë se sa kaq? Konsistenca është si më thënë është suksesi i asaj gjës. Pra çdo lloj tërheqje nga kjo nga këto kërkesa që mendojun që janë kërkesat fundore. Jo, mund mos të ishin kërkesat, po mund të mund të ndryshosh metodologji. Për deri sa kjo metodologi nuk po jep sukses? Jo, nuk është e vërtetë, sepse unë mendoj që suksesi i parë është ai që ndodhi para 2-3 javësh kur patëm një reagim on block të gjithë faktorit ndërkombëtar, i cili kërkonte të dyja palëve, por që praktikisht është majoranca ajo dhe këtë e dinë gjithë që e ka ndorë Chelsea-n e zgjidhjes së krizës. Dhe ende asnjë reagim, dhe ende asnjë reagim. Patjetër, sepse unë mendoj që majoranca nga ana tjetër ka dhe ajo hallet e veta dhe përmes këtij kësaj krize të provokuar, ajo mundon ta mbajë sa më shumë situatën në këtë, si më në këtë drejtim, për qëllimet dhe për llogaritë e veta, llogaritë të cilat një ditë do duhet të zgjidhi. Dhe pas zgjidhur këtë lloj konflikti me opozitën, nuk mund të ketë vazhdimsi normale. Ata mund t'i bëjnë edhe seancat online, mund të tallet edhe ur gjithë shyrbja me marrveshjet, siç ndodhi më parë djem duket, që a sot ku ka ndodhur komision, domethënë që domethënë ata tallen në Sky, në ku komunikojnë ata me ligjet e shtetit shqiptar. Kjo është çështje e tyre. U mendoj që kjo lloj konsistencë edhe këto lloj kërkesa shumë skaj, edhe skaj është e çudi e madhe shumë në skaj, sidomos në skaj. U mendoj që kjo lloj qëndrueshmëri, kjo lloj konsistence e provokuar pa diskutim, mendoj që është sfida më e madhe që ka opozita aktualisht për ta çuar deri në fund dhe për ta zgjidhur me sukses, sepse me zgjidhjen e këtyre kërkesave dhe kërkesa për komisione timore nuk është një kërkesë e rutinore. Majoranca po kërkon të mirat e rregulloren për të nxjerr jashtë parlamentit edhe 6 ditë. Pse bën këtë? Por çështja është E bën sepse kjo situatë, pra kjo reagim i majorancës na tregon që ky aksion i opozitës nuk është një aksion i pa vlerë ose pa kosto, tani, edhe për vetë majorancën. Dhe pikërisht thellimi i konfliktit. Sepse e bën majoranca, mbledhje e kemi të qartë dhe e kemi diskutuar këtë. Po çështja është çfarë ndodh. Po çfarë kush qëllimi i aksionit opozitar? Çfarë pritet? Sepse kur opozita për shembull bën vetëm denoncimin e themi ç'është kjo opozitë but që s'bën protesta. Momentin që radikalizohet opozita themi jo, kjo këtu na prish majorancën. Jo, kjo është sfida më e madhe që ka opozita, që këtë aksion që ka nisur në 9 shtator dhe derisa të arrijë suksesin e të treja pikave që ka, mendoj që kjo është sfida më e madhe. Duhet mendoj për asgjë tjetër, thuati. Po se s'ka, sepse nuk ka çfarë mendon tjetër.